Këta njerëz me të vërtetë janë tu jetu në 2015. Shikon këtu tipi, çu shi ka lidh këta sandallat me këta farulcët e kuqe. Për mos më lok shiu, sepse është mush me ujë, çishtu ky ecje. Një foto familjare, mirë po personat që i ka qitë foto ka thonë çish mua edhe unë me dal, mazë është familjare. Edha e femna e ka marrë një pasqyrë për mua tokë like-in sonë të dhajnë foto. Çi kjo shumë e mirë me bën në shkolla, domethënë shkruan kicks, edhe profi nuk të thot, hey, atë se nuk guxon me ton smunësh me hunger. Shikon sa fort e kanë shtik klimën këtu për me flati dy dhoma. Domethënë s'ke nevojë mi blet dy klimë. Veta me prejnë aty pak në mes, edhe ishtin klimën në dy dhoma e puna në ja. Edhe që se skinit të shpia kësi grill që e bën mishin me via via. Muni me marrë ato tenisit që lujsh edhe që ashtu bën via, edhe aty s'ka problem. Shikane sa fort me këta, kanë me të knoshit apë s'ka vicet.